Shumë shpejt qyteti Ferizajt mund të quhet qyteti muraleve. Në fakt, muaj i maj në këtë komun do të asjel për her të parë në Kosovë dhe rajon festivalin e muraleve. Kjo ngjarje për të cilën kanë filluar tashmë edhe përgatitjet, u tha se do të bëhet tradicionale dhe do të ketë karakter ndërkombëtar. Jam para përcaktu disa lokacione ku do të bëhet edhe aktiviteti i festivalit të muraleve në përhapsirat e qytetit, dhe tashmë po presmi që me në pak dite vetëm shpallet konkursi për aplikimin e skicave nga krijues, piktor dhe nga jashtë Kosovës, për arsye se ky festival ka karakter ndërkombëtar, dhe mas të dorëzimit dhe përfundimit të konkursit për pranimin e skicave dhe temave të cilat do të hapen, komisioni vlerësues i cili është para përcaktuar tashmë nga Këshilli Organizativ do të bën vlerësimin dhe zgjedhjen e skicave të cilat do të punohen në këtë edicion të parë të festivalit të muraleve dhe besoj që puna do të jetë smart. Ky festival duhet të thotë që është për herë të parë që organizohet në Kosovë dhe jo vetëm në Kosovë, për sa kem informacion dhe për sa kem hulumtuar në jetën në krimtarinë e kësaj fushë, është festivali i parë që organizohet në Trojë Shqiptare, por edhe në Ballkan, kështu që besoj që Ferizaj po merr primatin e një festivali të ri, i cili do të jetë një festival shumë i gjallë dhe me karakter ndërkombëtar, i mirë organizuar dhe me shumë mirë dhe musafir që do të zhvillon edhe karakterin e zhvillimit të turizmit në Ferizaj. Piktoria Ferizajase, Lebibe Topalli, një herit edhe kryetare e shoqatës Zef Kolombi në Ferizaj, vlerëson se festivali muraleve do të cjellë më shumë jetë dhe ngjyra në këtë qytet. Ajo thot se vendet ku sot mund të duken bosh, me murale do të marrin një pamje që tregojnë më shumë optimizëm në qytet. Po e kanë thonë shumë edhe të jashtëm që jetojnë jashtë Ferizajt që ne po identifikohemi me murale. Dhe pse mos të nisim një të parit me një festival të muraleve. Festival do të thot që në vazhdimësi çdo vit të ketë të njëjtën punë, domethënë nëse niset për murale do të kemi murale. Muralet janë edhe street art, arti rrugës, janë afatgjate, janë zbukurim, dekor i qytetit pika parë dhe pse mos t'i japim edhe art më shumë qytetit tonë. Ndërkat se sa mund t'i kushtoj komunës ky festival financiarisht, drejtori Naim Ferati njoftoi se tashme i kanë bërë të gjitha para logarit, ku si pas ti për çdo vit do të ndahen edhe fondet për këtë ngjarje kulturore. Do të arrim që financat i sigurojnë të mjaftueshme që të mblohen gjitha shpenzimet edhe të organizimit, po edhe të realizimit të këtyre veprave të cilat do të jenë me karakter ndërkombëtar, apo konkursi do të jenë ndërkombëtar. Besoj që vështirësitë sigurisht që ekzistojnë, për arsye se çdo punë që fillohet ka vështirësitë e veta, e të pa planifikuar atë saj, por megjithatë ne kemi arritur që përfundimisht të zgjejmë forma edhe financuese edhe organizative që festivali të jetë ashtu siç e meriton një organizim i cili bëhet për herë të parë në Kosovë. Murali që kemi para për 8 mars, që është realizuar nga femrat artiste, ka kushtu dikon 3.700 euro. Këto tri murale, projektin e kemi dorëzuar për fat keq ministrit dhe na u ka kthy përgjigje negative që na kishin ndihmuar edhe komunës tonë, kishin ndihmuar sa i përket buxhetit. 10.000 minimumi 12.000 kushtojnë tri murale. Mendojmë të që pjesëmarrës për realizimin e muraleve të jenë 15 artist, por kësa here jo vetëm me vendas, të jetë një festival ndërkombëtar me artistë dhe të huaj. Përveç kamarierit të Hotelu Botenit, i cili me vite qëndronë në këtë vend, qendrës së qytetit vitet e fundit ju shtuan edhe këto murale, të cilat u realizuan nga shoqata Zef Kolombi në Ferizaj.